Bismillahirrahmanirrahim. Të falenderojmë krijuesi ynë, i lartë je ti, e lartë është madhëria jote. Të gjithë pejgamberët e Zotit kishin një synim, adhurimin Allahu xhaleshanuhu. Ata gjithmonë luftonin drejt perfeksionizmit. Do thotë, ata gjithmonë munduheshin që një gabim që e kanë bërë sot, të nesërmen mos ta përsërisnin, por ta fshinin atë gabim dhe ta rikuperonin me një vepër të mirë. Sepse dhe Zoti sa në Kur'anin e Tij famlart, innal ladhina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariya. Ata të cilët bëjnë vepra të mira janë krijesat më të dashura të Allahut te bareke ve taala, amma yushrikun. Prandaj, nëse marrim shembull historinë e Sulejmanit alayhis salam. Sulejmani alayhis salam ishte pejgamber i Zotit, ashtu siç ishte edhe Davudi alayhis salam pejgamber i Zotit. Davudi ishte babai i Sulejmanit. Dhe ky pejgamberi Zotit Davudi alayhis salam tha pejgamberi ynë i dashur alayhis salam se nuk kam parë njëri më të mirë se Davudi alayhis salam që gjatë gjithë jetës tij një ditë ka argjëruar dhe ditën tjetër ka punuar me durt e tij pra halal. Pra është gjerësitur, është munduar. Kanë qenë përpunues të metaleve, kanë qenë mjeshtër dhe zanatxhi të mirë. Në një rast Sulejmani alayhis salam kishte pas një firmë me kual dhe i krehte shumë ata kualt dhe ju rrinte gati dhe kishte harruar për një moment i kishte ikur kuala namazit për pak çaste dhe ishte pikluar shumë dhe ju kishte thënë largohuni o krijesat Allahut o gjallësat Allahut ju nuk mund të ma hupni mendjen nga madhërimi i Zotit dhe nga falja namazit. Pra, ai u pikllonte kur e shinte se diçka po e huton nga kjo botë. Prandaj ata gjithmonë u munduan si pejgamber Zotit mos gabonin, mos bëheshin gabimtar. Dhe Zoti i ndihmoi ata që ta përhapin lajmin e mirë, ta përhapin pra Zeburin. Sepse Zeburi ishte pe librave shpallur, do të thotë që është edhe pe kushteve të imanit, wa kitabihi që të besojmë edhe librat e shpallur më herët. Ashtu këta pejgamber të Zotit të dashur e Sulejmani a.s. Allah i kishtë e dhonë shumë fuqi. I kishtë e dhonë shumë fuqi këti pejgamberit Zotit, sa që eftoj edhe Belkisën bretëreshën e sabejve në dinin Islam. Eftoj që të bëhet besimtore. I e qoj Hudhudin dhe e qoj lajmin dhe ja shkrujti një shkres shumë interesante. I tha, innehu min Sulejmane wa innehu bismillahirrahmanirrahim. Kjo është prej Sulejmanit, po mbi të gjitha, me emrin Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit. Pra ta dini se kjo perandori e Sulejmanit a.s. këti mbreti të cilin mbret Allahu e kishte ngrit në këtë tokë, ta dini se kjo mbret është vdekator, se kjo mbret një dit do të lë gjithçka, dhe mbreti dhe Malikul Mulki është Allahit e bereke vëtë ala. A i kishte pasuri, a i kishte diamante, perla, gjevahir të shmushëm, lulu el margjan, a i kishte në kontrolë dhe botën e gjinve, kishte nga ata gjin që ishin zhytës, hynin në fund të oqeanit, mernin nga diamantet e shmura perl, që tash kushtuin me triljarda dolar, dhe pra ky pejgamberi Zotit kishte shumë fuqi, por nuk e përdori këtë fuqi që të bëj trazira në tokë, nuk e përdori këtë fuqi që të bëj dredhina në tokë, nuk e përdori këtë fuqi që të shtypte më të dobtit, subhanallah. Thuhet në tregimet israelatit të ndryshme, thuhet se ai kishte qenë njëherë i veshur, kishte dalë si i veshur si një varfanjak dhe kishte përcjellur se ku ka nevojë për t'i ndihmuar dhe për t'i dhënë sadaka. Pra ai veshë si i varfër dhe i ndihmonte të varfrit edhe i ndihmonte ata që të varfrit mos të dinin se kush është. Pra ai ta bënte një vepër që të hospitalizoi me të varfrin, që të binte në rendimentin e tij që ai mos të ndjehej më superior nga ai nga i varfri pra. Binte në nivelin e tij që ta ndihmonte atë dhe t'ia jepte këmbët dhe ta ndihmonte dhe ta përparonte atë. Ai ndërtoi shumë, punoi shumë, saqë puna e tij, perandoria e tij shumë e madhe ishte ajo perandiri, ishte prej perandorive e cila
Sot e asoj dite, perandoria mbretit Sulejman a.s. ishte një perandori shumë e madhe, që tash shumë njerëz edhe në historiografi po e pasqyrojnë këtë mbretëri të Sulejmanit a.s. dhe babajt të tij Davudit a.s. si një mbretëri e fuqishme, mbretëri e cila edhe sot e asoj dite mbohet mend, që nuk do të vijë më një njeri që Allah I ka dhonë kaq shumë fuqi. Pra ka lut Sulejmani a.s. Allahun e madhrishëm e ka lut, ja Allah, ma jep një fuqi që do t'ja jep kujt më. Ja ka mundsu Allah me erë, me lëviz. Tash po I shohim për shembull, jo ndo filma si realizohen për shembull, duke flituar me erë tu I majt krah përpjet. Munduhen me bë ekzibicione të ndryshme përmes teknologjisë, por nuk I arrin dot me arrit me bë ato çka kanë bë pejgamberët e Zotit. Pra ata kanë qenë vizionar larg pams, kanë qenë të devotshëm. E nga devotshmëria dhe largpamësia dhe drejtësia dhe sinqeriteti I tyre, Allah I ka ngrit. Allah I ka ngrit sepse Allah kanë dënë ngrit. Allah I ngrit ato që e ka zemrën e besimtarit. Allah I jep atyre që japin dhe jep nga të mira që Allah të dha, sepse Allah të ka dhënë shumë të mira. Siç I tha dhe pejgamberi tonë Muhammed alayhi salatu wasalam, Allah tha dha shumë të mira aty. O wajadaka dallan fahada etjeti të humun të përhumun fahada të dhatullzai subhanallahu a ka gjë më të mirë se me të ulzoi lumi Allah dhe Allah kanë donë ulzon ndurt Allah të është ulzimi nuk është ndurt ton si njerëz e jona është më përkujtu njerëzve Kur'anin më përkujtu historinë e pejgamberëve më shti njerëz me mendu krejt esenca e islamit është më shtimi I bën njerëzit thinkers mendues Sepse ata nëse fillojnë me mendu, a, nëllë të shikon, ku o biblioteka, ku o libri, ku o universiteti, ku o gjamia, ku o morali, ti bosh akademik, bosh shumë I meqëm, po moral s'ki, gjoz vynë. Moral s'ki, gjoz vynë. Pse? Se nga një akademik, mund është mu bo një, Allah unë arrujt një njëri pa moral shumë dhe I dëmtuvës për shëqërin tonë. Por ti nëse I ketë të dyat, atër I e I kompletum. Pra na edhe pejgamberi Muhammed a.s. Thabu, ethtu li utemmi me mekerim e lëkhlak, kom ortha me përsos moralin, karakterin, vyrtytin, tek njerëzimi. Pra ka orë si edukator, si mësus, dhe Sulejmani a.s. ishte edukator. Dhe kur erdhi Belkisa në palatin e Sulejmanit, ishte mrekullia vetë palati ti gjigant, ajo e ngriti një qik fustanin e gjatë, fustanilën e gjatë saj, se mendon të se mos është avull ose uj, po ishte një loj, do thot një lloj qelçi I përthyer, as qelç por një lloj materiali mermerit që na sot nuk e kemi ndoshta, që ishte aq I veçantë ai lloj materiali që e kishin bërë fenikast dhe e kishin bërë mjeshtrit e kohës që I kishte mbledhur gjithë mjeshtrit e botës për ta bërë këtë tempull madhështor, pra I kishte mbledh Sulejmani alayhis salam. Dhe shihje mrekulli e gjevahir të qmushëm, e perla qmushme në këtë palat, qka nuk kishin pa në I herë mbretëria Sabejve dhe Belkiza dhe ushtria saj, nuk kishin pa në I perl dhe në I madhështi dhe në I perandori ka shtë modhe sa perandoria e Sulejmanit a.s. Dhe qfar ndodhi, ajo e pranoj Islamin. Prandaj, asë një njëri, që balafaqohet, do më thonë, e lexon e studion Kur'anin, e hin thellësi të oqeanit kuranor, asnjë njeri nuk mund t'i rezistoj, sepse vetë në natyrshmërinë e ti njeriu ka pastërtin, ka natyrshmërinë e ti. Prandaj, edhe në kohën e Nuhit alayhis salam, njerëzit I mbyllnin vesht për mos me dëgjue, se kishin frikë se po të dëgjonin, zemra tyre do të zbutej dhe do të pranonin të vërtetën. Prandaj, e vërteta është e vërtet dhe asnjëherë nuk mundet mu ndryshu. Ju falinderit, Zoti ju nderoft me të mira, e kulu kavli hedhe, vë stagfirë Allah, li mu lekum, fë stagfirë hu, inne hu, huën gafur rahim, paqe dhe dashuri për ju. Mm-hmm.